Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemta. Nderimin më të madh për ju, qendrëstar të pamposhtur, luftëtar të kauzave të drejta, misionar të vërtet të dinjitetit dhe shpresës së shqiptarëve. I përshëndetjet për zemërt oratorëve të mrekullueshëm, të cilët kanë shtruar këtë platformë në burim të pashtershëm drite për mendjet dhe zemrat e shqiptarëve, një burim të pashtershëm të të vërtetave që mbulohen me terrin e propagandës së regjimit monist. Të dashur miq, sot kjo protest nuk mund të ketë simbol, shenjë më të shejtë se sa qëndresën e pa shembull në historinë e Europës të një grupi artistësh për teatrin e kombit. Betejë e tyre për teatrin e kombit në të vërtetë është betejë e çdo shqiptari që e ndjen veten shqiptar. Është betejë e çdo qytetari që e ndjen veten qytetar. Është betejë e të gjithë atyre që besojnë se kultura dhe identiteti janë shpirti i kombit, janë shpirti i shoqërisë dhe i vendit. Qëndresa e tyre më e jashtëzakonshme e regjistruar ndonjëherë është një betejë të cilën ne kurrë nuk mund dhe nuk duhet ta humbasim. Teatri dhe kultura janë flamujt për të cilët luftohet, sakrifikohet çdo gjë për fitoren e tyre. Miqtë e mi, Tirana dhe Shqipëria është sot kryeqyteti vetëm dhe Shqipëria është sot shteti vetëm pa një teatr kombëtar, sepse një shpirt rënuar pseudo-artist duke par vetën e ti të pakrahasueshëm me artistët e vërtet bëri një betejë të egër shqerëzore se si e si ti shfaros ata. Beteja kundër teatrit është beteja pra e pseudo-artistit kundër artistëve të vërtet. Por beteja kundër teatrit nuk është vetëm kaq. Është beteja e korrupsionit, e drogës, kundër kulturës dhe teatrit tonë. Në qofë se e shofim me gjakftovësi,
droga, korrupsioni, rafshoj teatrin, gjë të cilën së bën as pushtimet me barbare. Beteja për teatrin është betej midis mos qenjes dhe qenjes shqiptare. Betej që zhvillohet në mes të Tiranës, në zemër të saj. Qytetarë dhe qytetarë të Tiranës, çfarë na rikujton sot kjo betej? Personalisht, na rikujton dy korrikun. E vitit 90, kur të rritë shqiptar, edhe në tërsi që në punëtor, miqtemi, të themi të vërtetën, që njerëz që mirnin 3-4 mijë lekë rrogë zbinë dot një këmishë. Ju përveshën si luaj perdes hekur dhe përmbysën. Kurse qyteti, kryeqyteti qëndroi impir. Të mos harrojmë se betejë për teatrin është betejë për dinjitet kombëtar. Është betejë për identitet kombëtar. Është betejë kundër të ligës së qenjes sonë, armiqësisë së qenjes sonë. Miq, teatri ka përsëri një grup qendrestarësh të pamposhtur, heroj të vërtet, të cilët po i kushtojnë jetën mbrojtjes së kauzës së tij. Por ajo nuk është vetëm kauzë e tyre. Ajo është kauzë e çdo shqiptari. Ajo është kauzë e Shqipërisë. Ajo është kauzë e trashëgimisë sonë. Është kauzë e të ardhmes sonë. Miqtë e mi, mos harroni se Edi Rama, Erjon Veliaj, nuk ka lënë kryeqytetin vetëm pa teatër. Jo, sot nuk keni bibliotekë kombëtare. Shkoni pak në bibliotekë. Aty nuk shërbehet më. Aty dikush një dorë zezë i futi zjarrin bibliotekës. Donte të digjte bibliotekën e kombit. Dhe sot e kësaj dite nuk ka një inventar se sa mira dhjetë rëdhime dokumenta jetike kombëtare u dogjen nën flakt e zjarrvendësit barbar. Por nuk mjaftoi zjarri kundër saj. U mbyt biblioteka, që s'kisht ndodh kur në histori, e mbyti korrupsioni Erjon Velis. Biblioteka ka punojse dhe punojs të mrekullueshëm, ju them unë ju. Kam kaluar shumë vite të jetë si me
në atë bibliotekë mas diteve duke studiuar. Ka njerëz të përkushtuar, të apasionuar, shërbëtor të vërtet të librit dhe lexuesit. Ajo nuk funksionon më dhe askush nuk flet. I vetmi moment ishte dyllosja politizimi i saj. Edhe ajo nga qendër e fuqishme e librit dhe kulturës është ndrua në një shtëpi harrese. Që nuk flitet më për te. Që nuk shërbehet më. Nga qendër e fuqishme e zhvillimit intelektual. Ajo sot numëron rënimet, pasojat e të mëshme të zjarrit, të përmbytjes, për muaj e muaj me radhë, me tharë se floksh, punojës të bibliotekave, thanin faqet e librave që i përmbytje Rion Veliaj. Askush nuk flet, askush nuk flet, të dashur miq, ishte diktaturë në kohën në të zezë, por prapë Tirana kishte një theatër kukullash, një theatër për fëmijë. Dhe fëmijët prisnin të shtunën, të dielën, të ndiqin aty çfaqet. Edhe theatrin e kukullave e ka marrë korrupsioni. Sot pra Tirana është qytet pa institucione kulturore. Është qytet i zhveshur nga qenat e mëdha që rrezatonin dritë dhe kulturë. Çfarë ndodh me shqiptarët? Kjo është një fush, por kjo është një fush shumë sensitive. Është një fush shumë e rëndësishme, nga më të rëndësishmet. Prodhoheshin filma. Prodhoheshin filma. Artistët tanë grupoheshin, bashkoheshin në skenarë filmash, interpretonin, dëshmonin talent e tyre. Sot nuk ka ma një film të këtyre njerëzve talentuar, sepse gjithçka është zëvendësuar me zhgaravinat e një hajduti të shpifur, e një hajduti të leveritshëm, që me Ismailin e tij qarkon zhgaravinat, të cilat me shumë të drejtë kritikë të artit i vlerësuan si kriesa të adoleshentit të droguar. Ne jemi njerëz të kauzave të drejta, dhe kauza e drejtë nuk mund të humbas kur. Çdo kauzë drejtë e humbur është humbje të mërshme për luftëtarët e të vërtetave. Dhe ata s'mund të jenë kur luftëtarët e kauzave të humbura. Prandaj dhe sot
sot, më shumë se kur, duhet zotohemi, të vazhdojmë betejën me mosbindjen civile. Miqtë e mi, dje ne ndërruam së bashku një ngjarje të madhe, betejën e guximtarve trimave të kavajs në stadiumin e tyre 34 vite më parë. Por, ju rikujtoj këtu sot, se ata guximtar të vërtet 34 vite më parë kundër betejës u ngritën në stadiumin e tyre me thirrjet o sot o kur. Ndaj dhe ne letë përsërisim vetë son, letë i përsërisim çdo shqiptari, çdo miku, çdo qytetari, çdo fermeri, çdo triu, çdo studenti, çdo pensionisti, o sot o kur, o sot o kur, o sot o kur, për shpëtim në Shqipërisë, rrofsh Shqipëria, rrofsh ju, fitore, fitore, fitore.